fjalët e fundit që tha pilotit me ruar për pararëzimit të avionit. Piloti avionit të Ethiopian Airlines kishte kërkuar lejë nga kulla për kthim me një herë pas ngjitjes. Detajat e minutave të fundit nga rëzimi i avionit Boeing 737 janë marrë vesh nga kutia e zezë e cila u gjetë së fundmi nga autoritetet. Një minut pas ngritjes, kapiteni Jared Getakew raportoi për një problem me kontrollin e fluturimit sepse sipas tij avioni ishte shumë poshtë lartësisë minimale. Pasi mori lejë nga kulla, fluturimi 302 u ngjit në një lartësi jashtëzakonisht të lartë dhe u zhduk nga radarët mbi një zonë ushtarake të kufizuar. Mësohet se në momentin që po kërkonte lejë për kthim, piloti po fliste me një zë të pushtuar nga paniku. Asnjë nga personat në bord nuk mbijetoi, ndërsa shumë shtete të botës, përfshirë dhe vendin ton, e kanë ndaluar Boeing 737 nga fluturimet.